në dy situatat e fundit me Eva Muratin, Anita Haradinaj, Ami Bekteshin, Satana Çomorën dhe Iva Tichon. Në Shqipëri apo jashtë, Eva, kam pirë dhe jam kënaqur nga atmosfera festive pas mesnate, duke thyer edhe nga pak rregullat. Dhe kjo është situatë që i takon kësaj vere. Eva. Edhe në Shqipëri edhe jashtë, këtë nuk mund ta ndaj. Edhe në jashtë më ka ndodhur që jam kënaqur në festa, se sigurisht lokalet janë shumë herë më të mëdha. Janë, do shta është shumë masiv, dhe më të në vëndi, ndërkoj që edhe në Shqipëri ka atë lezetin e vetë, që kur shohet në një Napoleon ose në i muzik populore, këshu që afrojnë gjithë dhe ngrije në valë, s'ka rëmsi a njëheni, as njëheni me njëri tjetrin, bashkojnë në valë dhe knaqeni aty të ama ma heng, është një loj atmosfere në Shqipëri që nuk përsëritet dot në asë një vënd jashtë, këshu në të dyja vëndet me jam knaqër shumë. Kjo është një plus pik për të dyja. Për të dyja. Anita? Jam shumë dakord me Evën, do me thënë janë dy lojet ndryshme të knaqësisë. Në Shqipëri knaqesh për tjera arsye, jashtë knaqesh për tjera arsye, por në të dy vëndet më ka ndodhur që do me thënë një soj të bëj parti të kërcej, edhe ajo pjesa tjetër pasaj. Pjesa tjetër që kuptohet. Në të dyja vëndet, të është njërzore që të bësh shef aty ku ka shef edhe ku është për të bërë, sepse kur vjen fundi, kur jenë një aty gota... Ka pak specifika se Napoloni vështirë të kërcejet në kam. Opse me kërcejnë të regjetën në kam, s'ka problem, Bob Sinclairën, s'ka gjë, ka francesën dhe. është njërzore që të kërkosh kënajsinë pa fundme, ku doj që je, dhe kur i këthen 2-3 gota më shumë, është sigur që nuk e vret më mëndjen pastaj. Kjo në ndodhë të gjithve, edhe në një dasë në thjesht po t'jemi, po erdhëm qef nga pia, unë besoj sa lëshojnë nga pak regullat pasaj. Shioj në shdo moment në atë pjesën ku jam. Nuk ka rëndësi, dhe më thënë që se ti ke vetur për qef, për t'kaluar kohën e këndshme me shoqërit mirë, sigurisht që ajo godo ta e verës është një adrenalin më shumë. Apo aty ku nuk të njohin, lësho është më shumë, është ideja. Në me lëshojmë. Ku t'jetë? Po, Anita, kur i pin një dy godo a verë, pas taj nuk e mërë dëshë, të njohin ose njohin. E, dakord, të po pjesun, Iva. Që kemi panel pjesht të gjithë. Do kisha shumë qef tisha një fundjavë me të gjitha gocat këtu. Sot ja kalonim shumë mirë. Më duket, Anita, të takon ftesa. Të takon ftesa, më duket, Anita. Të shtunën, Iva, hajde në dërmi. Me shumë qef do doja. Po e bëjmë të gjitha bashkarisht. Po pra po, atë po pra atë pasë. Që kemi grupi mirë. Që kemi grupi shumë mirë. Do njësë. Mirë, ja të mbarojmë dhe këtë situatën edhe po e bëgemi planin më duket. Kam porositur diçka. Dhe se ka marë në fund, sepse çmimi që më kanë thënë ishte stratosferik. Në Shqipëri apo jashtë, ku mund të ketë ndodhur me ndoj një pije, ndoj një pjatë të caktuar që ka patur një çmim nga ato që vlen të atregojmë tani, Eva. Unë në përgjithësi jam person që kujdesem shumë për paranë dhe me të vërtet e menaxhoj shumë mirë, ndoshta kjo për faktin që jam punësuar që në moshë shumë të re edhe dita menaxhoj mirë paranë, po fushkoj me pushime, përpiqem mos ta shoh fare atë çmimin. Binjakët ishte dhe Eva këtu. E vërtet, e vërtet, su që ka qenë si ka qenë fatura, në fund e kam paguar dhe jam përpjekur të kënaqem, nuk e mendoj shumë. E qartë, pra nuk ka qenë asë njërë ndo një ras nga to që të shdashur edhe të gëltitesh për pare se ta paguash? Po edhe mund t'jem gëltitur plot herë, po prafë jam përpjekur. Me dignitet. Me dignitet. Gëltitje, dignitoze. Dheri në fund. Ata ose ajo pia që po pia meritonte atë farë qmime. Cili ka qënë qmimi më i larti asaj pies që e pas ka merituar? Po kemi që një herë në Mykonos në Mosgaboj dhe kam paguar vetëm një koktejl 27 euro. Euro, i për. Vetëm një koktejl. Vetëm. Ka po më shilni, qa është kjo gjëja e mrekullues me që po më vjen, po... Kjo është, Anita? Iva, e pia vasha vash, duke u kujdes. Por normalisht, tashi, kur të shkon në përpushimet, të ndodhe dhe të bjerë kokës në i
në i qmim që s'duhet, po nuk është se janë këshume kushtushme. Po nga ka ndodhë. Edhe në Shqipëria dhe jashtë. Ne, këtë do të veqoje. Kokteili 27 euro ishte për Evën, për ty? Për mu, në Sardinja e kam paguajt një mimoza, dikun 32 euro, dhe me thënë që ka qenë absurde, po pastaj nuk e përsërita më kur. Nuk u përsërit, okej. Okay. Mora mësim. Po, unë besoj se në përgjithësi këto kartat e çmimeve janë të dukshme. Problemi është kur bëhen abuzive çmimet. Neve na ka ndodhur një rast në jug të Francës me një çmim abuziv, që ndryshe u tha nga kamarieri dhe ndryshe erdhi fatura. Me dinjitet e paguam se shjuam atë shishën, edhe na kishte zënë një çik alkooli, nuk e diskutuam, kurse të nesër më na erdhi i nat. Po për momentin kaloi, domethënë. Ishte abuzim. Aty ishte vjedhja. Ishte dy fish çmimi i asaj që ne ishte thënë, ishte i prezantuar nga kamarieri. Sanda? Mendoj që është e dukshme, dhe më thonë ti arin të kuptosh që tek ajo pjesa nuk të ndodhur në fakt, në rastin që të... Gjose, jo gjithmonë kur ti shkon në Saint-Tropez, barë dhe ka vëndi ku shkon, në një lokal, apo në një restorant, në që ishe... Shkon që ime, jo gjithmonë, vjen kamarieri ndë njerë tua më bëj një kështu, më ka vajtur mundja për këtë. Koktejl, për shumbull. Kujtoj tani Firencen, për shumë që kam pirë një lëngë portokalit të shtrydhur, mbaj mend para shumë vitesh tek 27 euro një gjë e tillë. Qësh abuzim? Lëngë portokalli. Lëngë portokalli që ulaj që shtatë zane. Me që farë? Më këtë ju mbaqa portokalli, si që lisë dhe se kanë qërë. Ose varë të familje. Ti ishe shtatë zanë. Po e pima, shkoja, po normal. Të ka bërë njërë së rrimë. Pra ndaj, kanë qënë, do të më kanë parë që kam qënë shtatë zanë dhe. Për dy. Ka logaritur. Jo, abuzim nuk e disë, edhe unë e shohë mirë me nënë, po tani që po ku kujtoj një gocat, mu kujtu një situatë para shumë vitesh në Dubai, që se varet, tani ne me eksperiencen e moshës dhe kemi parasysh ku do shkojmë, dhe ku mund tjetë paka shumë, po që unë nisëm me një shoqe për të futur të bilioner, u futëm të bilioner, dhe e dinim që do ishte paka shumë shtrejnë, po thamë, okej, do shohi menun nuk në asoli një ri, dhe të dyja porositëm me iden tonë, munduam që të merrim nga një gotë verë të bardhë, nga më e lira e mundshme, dhe unë kisha një siklet i jashtëzakonshëm gjithë kohës, dhe i thosha shoqes, e ke kartën e kreditit me vete, e ke kartën, e ke palimit, dhe thosha palesa mund të jetë, dhe mushtua frika kur pash që erdhën tre gocë afër nesh te banaku, morën vetëm një Red Bull të treja dhe bën 300 foto, aty po më rrite zemra nga frika, sa po çmimi tash se na lëfikse. Bën, kur erdhi dhe tha ishte vetëm 40 euro një gotë, u nuk zonë ato 40 euro. 39.99 euro. Ne do të bëjmë nga vendi, se kujtova që na merr në pjatë. Pa leç do bëhet. Sa do të jetë? Sa pas e fillova po tallesha në Shqip, thosha ti gjithë nga i gotë verë nga. Po sigurisht në Shqip ama. Faleminderit Tiva Tiço Santana Çomora, Ami Bekteshi, Anita Haradinaj. Të presim, tani je e lirë të marrësh makinën njëjtë si Eva, të presim këtu në Shqipëri. Shqipëri. Faleminderit Eva Murati, edhe ti ta shijosh sa më bukur fundjavën, edhe ti që na ndjek si gjithmonë nga e hëna në të premte këtu ku ka veç një ftesë në orën 5 në Top Channel. Ju uroj gjithë mirat të fundjavësh, jemi të hënën.